Готовы за них град скащет добот. Да тому ты не чельник, а что форт заяву. Тук лес от тебя чуем, да это не раз. Само шум бэн, то стю, а рач мы пак туан ты речен дор. Да то тошка трой фаре! Pra ti e se jam. Sot është dita kur unë do të të mund. Nuk do të lejoj kur se si të mund është njerëzimin. Njerëzit janë fare të panevojshëm. Ata duhet të fshihen nga faqja e vejot. Këtë nuk e vendos ti. Po e shikoj gjërat nga një konfështrim shumë më i lartë se ky yti. Unë e përshkoj këtë botë, këtë univers. Të vërtetën e të gjithë gjërat edhe të gjitha qenieve. Një gjë që të gjithë njerëzit duhet të shtuken përfundimisht si racë. Sipas mendimit tim, nga të gjitha gjërat që sotat kanë krijuar, njerëzit janë dështimi i tyre më i madh. Në mënyrë që ta kthejnë këtë botë, këtë univers në një utopi shumë të bukur se tani. Unë duhet ta shfaros njerëzimin. Me që sotat nuk arrin ta bëjnë këtë, sepse nuk e pranojnë gabimin e tyre. Lëri qepurat! Ti nuk mund ta marrësh këtë vendim! Këtë gjëra për të mësuar gjelosh. Ndonë në vërtet se do të përmukësh me gotitje të cilat janë të nëcitura vetëm nga emocioni dhe ndjenja. Bath këmbë, o ju si kur jeni një racë me luftëtar të fort.